Romeo Veshaj është një nga figurat publike që shumë herë komentohet për jetën e tij private. Hyrja e tij në shtëpinë të famshme në Shqipëri I solli një rritje të famës, por edhe dashurinë e tij, pra Heidi Baçin. Por së fundmi po aludohet se ato janë të ndarë, dhe ndarja e tij me Heidi ditët e fundit është një nga ngjarjet më të komentuara në mediat rozë. Por për post të gjithave, Romeo së fundmi ka ndarë një fotografi me ngjyshit e tij duke shkruar Dashuria e përjetshme. Pra për Romeo Veshajn, dashuria e përjetshme janë dy gjyshrit e tij, për të cilët kishte folur dhe gjatë qëndrimit në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Shumë fanca, këtë përshkrim të fotos e morën si një thumbim drejt Heidit.